e dim që është e mundshme të kalohet shifra prej 1 milion votues. Mirë, atëherë ju falënderoj gjitha mediave që jeni këtu. Qeveria Kurti! Qeveria Kurti! Qeveria Kurti! Faleminderit gjithë komisionerëve dhe vëzhguesve nëpër qendrat e votimit, faleminderit gjithë qytetarëve të Pejës për këtë dalje masive. Në shkurt i kemi tejkalu gjitha subjektet politike tjera bashkë e sot e kemi tejkalu edhe vetveten, jemi me 45.000 votues në qytetin e Pejës. Kjo tregon që Lëvizja Vetëvendosje është më mirë se kurrë e urojmë që opozita gjatë 4 viteve të ardhshme fillimisht të reformohet brenda e pastaj të reflektojë jashtë. Kemi të dhëna zyrtare nga komisionerët dhe vëzhguesit, po nga ajo që dim nga terreni, nga ata që na kanë njoftuar, e po ashtu nga exit pollet, dalja kësaj radhe është shumë më shumë se në shkurt, kaq dim deri tani. Nuk kemi të dhëna zyrtare akoma, por e dim që është e mundshme të kalohet shifra prej 1 milion votues. Pra ju, a pritni që qeverinë me pas vetë, pritni, cila është shifra që pritni nga dhënat që Ne nuk presim, ne e shohim rezultatin që, që ka qenë sot edhe dalja plebishitare e konsideroj që nuk ka nevojë për këtë diskutim më tutje. Faleminderit shumë.